Unë jam i sigur për këtë. Se nuk ka anë. Kesh diçka këtë tjetër. Në banan. Por që... Dhe nuk korruptohet, korruptohet. Por që drejtësia duhet pa tjetër qenjë njërzore që ta vendos dhe ta thot me zë dhe me emocion, duhet pa tjetër. Këtu e me pastorin. Sepse ndryshe dhe tjetë gjithë gjë, si që nuk ke nevoj pastaj, ti lexon që është ligj, jep dënimin, dhe mbaron, s'ke nevoj asë për avokat, asë për prokuror. Me AI, unë me pastorin du, sepse ka ndodhur ishte një rast para dy javësh, kur një avokat ishte bazuar mbi inteligjencë artificiale, kishte krijuar dy raste për të dhënë zgjidhje problematikës si kishte ai, dhe pastaj, kur u futun për të analizuar gjykatës, zbuluan që nuk ekzistonin këto si referenca ligjore. Dhe tani ai rrezikon për të futur në burg për vete si avokat. Tani, për sa i përket drejtësisë, unë jam aty. Por, për të dhënë problemeve të gangreneve të caktuar të shoqërisë. Siç është? Transporti. Le ta hajmë transportin. Pjesën marrim Shqipërinë kadastr. E zgjidh për njërat. Për njërat. Për njërat. Ushqeje. Si mund të zgjidhi edhe mbas ligjit 7500? Absolutisht. Nëse ti informacionin që jep e ke saktë, e ke të saktë dhe ke mbaruar me atë gjë, shpërndarjen pastaj e ket me njerëshme dhe ndodh në me sekonda. Edhe me çik blockchain edhe decentralizim dhe kjo gjë pastaj nuk kemi një prontë shitur dy herë. Mekanizmat ekzistojnë, është çështje pastaj diçka tjetër. Normalisht kjo do trajnim, kjo do kohë që ty në Shqipëri, nuk është kaq e vështirë. Do vetëm dëshirë të mund. Dëshirë po, po të vullneti jam. Është çështje mungon vullneti, sepse njerëzit në Shqipëri thonë që okay, nuk e dua këtë, përderisa jam okay kështu dhe mirë, po do eliminonte, mbasë do eliminonte edhe korrupsionin, disa shpejt mund bëhet. Ose ndoshta te kadastra e Vlorës që s'po bëhet asnjëri drejtori. Ja ta gjej pa karbrin, zgjedhjet mund bëheshin shpejt apo numrimi? Dyja, i votave. Të dyja, shumë shpejt, në kohë reale. Si mund bëheshin shumë shpejt? Po, përmendi pak blockchain-in. Në blockchain, ti kur bën një veprim, ai mbetet aty dhe është i patjetërsueshëm dhe validohet nga vetë ky sistem. Tani në momentin që ka ndodhur ky lloj votimi, që ndodh mund ndodhi me moment sekondash ose orash e ku të dësh ti, gjenerimi i të dhënave është prapë me njërën kohë reale. Pra ti e di automatikisht që nuk e fare lodhje. Tani, për të arritur aty, ka nevojë për infrastrukturë të caktuar, që duhet ndërtuar, dhe ke ato që quhen DAO, që janë organizma autonome të decentralizuara, të cilat po luajnë me këtë idenë e votës, dhe jo vetëm aq, kanë vajtë në nivel më të lartë demokracisë, kur janë duke folur për të drejtën e votës të një qytetari më të angazhuar. Pse sot duhet ketë një person i cili nuk ka të drejtë ose nuk ka aftësinë e mendimin tash të madhe për politikat caktuara, marrë vendim një lloj siç mund ta ketë një gjykatës, një shkencëtar, diçka tjetër. Pra, shkojmë në nivelin ose vota e arbrit që është bujk ku vlen më shumë se sa vota ime që s'jam bujk në për bujqësinë. Po, për çështë po.